Administrata tetimore ka bërë një bilanc para prak të ndihmës që po përfitojnë bizneset dhe të punësuarit në paketën numër 2. Duke ju referuar shifrave, janë 22.200 biznese që ju është miratuar kërkesa për të përfituar shumën prej 20.000 lek, ndërsa numri punojnësve që marrin lekët arrin në 54.200. Por nisur edhe nga niveli i lartë i ankesave, tatimet kanë ende në proces verifikimi rreth 1.200 aplikime të tjera nga ana e sipërmarrjeve, të cilat përfaqësojnë edhe 10.000 të punësuar të tjerë. Sipas të dhënave, verifikimet kanë të bëjnë me ato lloj aktivitetesh që ofrojnë disa shërbime në një nip të vetëm. Kjo është edhe kategoria e cila përbën rastet më të mëdha të ankesave, të cilat do të sqarohen në ditët në vijim.